Filojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e nderuar. Urdhroni. Desha thoshe diçka lidhur me punonjësit e përmarrimit. Po? Ajo zonja e tillë Danione ka pushuar nga puna disa përmarrës. Po? Po ju jap një shembull. Nga një ndërmjetësi gjyqësore, duhet të mirëte një miku im, domethënë, 20.000 dollar nga i padituri. Po? Dhe një 1.000 euro si sa koeficient i paguajnë aty. Tani, përmarrimi, i jep një qek këti zotris në lek dhe jo asë dolar dhe asë euro. Dhe nga 20.000 dolar a i humbet, humbi të pakten 2 milion e gjysëm lek. Këto janë qëndrime në zyrtare të përmarimit të pa drejta. Këto janë vjedhje. Se ti që ti blej dolarët, do t'i blej pështërit përsa. Ka që kështë, po? Lidhën me teatrë, thoshe vetëm dy fjallë. Po? Ata zotrit, e si do mos e drejtori i institutit të ndërtimit, i hikje si drejtor, dhe i bërbarë vësa i vapor, a i duke se s'ka haber fare. Konstruksioni betonarme, se a i ka i konstruksion betonarme i teatri. Betonarmeja ka natyrën fizike, cilësin naturali që mbas 6 muajsh të dyfishoj aftësin mbajtëse rezistentëve. Pra në kjo pëse shbërë me një beton marka 150, që të gjithë e dinë se që betoni marka 150, a i beton mbas 6 muajve është bërë i markës 300 dhe vazhdon në rritje me një rritje të letësisht, të letë. Pra, konstruksionet e matan është mbajtës. Por neve kërkojmë që këtë teatr të rindërtohet me përmasa disi do mja 20% më mbatë, të zgjerojt pak, të shtohet një katë për qështje funksionale, shërbime shëtjetjer, të kryojnë ambjendet për kaldajt e gudradiotje, si shra dhe një zotria dhe vëtan që vinda e ramik, siguri shra dhe vjetë, nuk të vjene më kë, jam vjene një voglështë. O me rikonstruimin, ne të t'jemi për masa fizike, teknike, inxirike, shkencore atyre. Po, unë jo falenderoj që si një këtu mendimet tuaj, kemi mbritur kështu në pjesëm të rëndësishme të emisionit tonë, në apsirën dedikuar të rësirë zërit qytetarë. Urdroni, mi mgjes. Urdroni, ledëm. Mi mgjes, që ku bashkim. Urdroni. Dijeni, a jeni mirë. Mirë, po pëse më thritët shoku bashkim. Zoti bashkim. Sigurisht harruar e i terma, po jo, i takon një kohë tjetër. Urdroni. Pa tjetër, pa tjetër. Kam dy probleme. Problemi parë. Problemi parë është për ambulancën në lagjes 8, dhe në njësia një numër 5. Në Tiranë, besoj, e po jo. Në Tiranë, në lagje 8. Po? Atje nuk ka kardiolog ditën e hëndë dhe ditën e mërkurë. Pra më nges mjekësh edhe në krye qytet. Po, për arsye se ka vënë një shpallje aty në derë, ajo thotë jam ke njëri, ke iraniani, jam ke gjermani. Unë çuditem se aty ka njerëz të smur që duan ilaçe të duan kështu, aty duhet patjetër mjeku. Po, problemi i dytë. Problemi i dytë është problemi i këtyre pensioneve. Po. Pensionet ma mërë menje janë shumë të dopta, shumë të varfra, shumë të ullëta, pa. Nuk e di se si e gjykon kjo kryeministër, apo kjo qeveri, të rritjen e pensionit, 2.8%. 2.8%, unë kje pensionit 110.000 lek, më rritet... Më pak se 3.000 lek, pa. Kërsa i kje ka 400.000 lek, i rritet 20.000 lek. A është e drejt kjo? Jo, pa, nuk e ti që kapitalizmi kësho është. Nuk e rritë 20.000 lek atje që ka 400, se 2.8 është. Po, që 400 ka dhe 600 ka dhe 1.000.000 ka pensione. Po, të pakën të venje një jashtu që deri këtu rritën 2.8%. Qartë. Që edhe pensionet tona që kemi punu në kooperativa bujqësore, që kemi punu 20 vjetë, nuk është fajnjon që ne i kemi pagu sigurimet aqmante në bordero. Po. Unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu shqetësimet tuaja. Urdhroni, mirëmëngjes.
Mirëmëngjesit, lutem lidhni me bashkimin. Bashkë kemi lidhur zotëri dhe po flasim, urdhroni. Flasim bashkë. Po, urdhroni. Unë kam një problem që me hipotekat, me këto nga firi jam, po kam ardhur se jam i çmuar, kam ardhur në Tiranë. Edhe tash qova atje ato shkesat, pritse po del dikur thani jo, duhet me e çat po thosh atje. Në fjalë gjykjen e kam fituar që në datën 5 mars, pritën ata për dëshmitar se unë kam pas blerë një tokë, po për mungesë unë nuk i dija, i potokova shpinë, shpia u hipotekua. Mbani pak mirë telefonin se për e dëgjoj dalë, mbani mirë telefonin një lutem. Urdo? Mbani mirë telefonin se për e dëgjoj pjesë fjallën tuaj. A, po për dalë të fikë fare këtë unë që kemi pas në mërë. Mirë. Pra e keni problem për vonesat në hipotekë, nëse ka... Po, jo për vonesat, pa i fillon djoba se tani, se djoba aty që aj pasaj në bashkë kyre unë nesër mbush ato në datën 22 sotë e duket, që mbush këtë afatin, si në bashkë kyre. Po? E kam të orë unë pritë, shkoha atje, nga firë, shkoha atje, për skarë tani, skarë tani. Se hëna shkoha të drejtori. Me dhani, jo sa nuk ka shuta, duhet që orë prapë në gjukatë. E qova e ka që orë avokatë, që do më gjej si punë e këti personi që të dishë halin ti në ditë ja u tregoja, ditë në tregosh adresën, në e më mirë. Po, unë ju falenderoj që si në këtu shqesimin tuaj, sigur të mbanit më mirë telefonin, do të dëgjonim edhe më mirë halin që kishit, jo vetëm unë, po dhe publik. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, dhe bashkim. Urdhroni, lutem. Falenderoj për emisionin tuaj, edhe jeni i mrekullueshëm në pasimin e shqipit ditës. Çfarë do themi në këtë pjesën tjetër pas shtypit ditës? Unë do flas politikisht, sepse e urgjisht i kam ngritur gjitha problemet duke filluar që nga thesi i miellit edhe deri tek timi ekonomike që ne kanë hequr. Ne po më bënë përshtypje dje në artikull gazete ku fliste për stimulit moral që të dhanë deri te nga furma e rekut. Në fakt stimulit moral për mendimin tim nuk të bën burr të mirë ose një të mirë. Janë puna, është puna ju ose veprat që të bëjnë të mirë e të vlefshme. Nëse këto stime pastaj sigurisht certifikojnë të gjë apo jo? Është një provokim, është më tepër një përçarje. Stimulit moral kanë qenë përdorur gjithmonë në diktaturë edhe e kanë gjen Partia Socialiste që ishin edhe një bujk i thjesht, një bujk i thjesht që lëronte me qenë në ardhmë, po të ipshën një fletë lavdrimi, mjaftonte më atë sepse ishte brumosur me psikologji, me fenë politike, edhe rrinte pa bukë edhe kënaqi me atë. Edhe kur i vinte edhe hoxha, dilin me buqeta me lule, përpara. Pa, populli ishte pa bukë, kurse buqetat me lule ishin ato që populli e bëhen të kënaqëm. Edhe ishim të kënaqëm ne me dhenë para me buqeta me lule diktatorit. Pra, edhe kur vazhdoi demokracia, kur në Fatos Nanos, vazhduan këta me buqeta me lule. Vazhduan dhe me Berishën, mi po unë i kam dhenë në reqë, Berisha, ja i të ati i foqërusit, ati që ishte më afrë, ato saja dorëzonë ato bëqetës me lullë, ja i të ati që ishte më afrë dhe i... Ma ne nuk i pranëja, absolutisht i shfare. Pra kjo, kjo popull nuk duhet ma shtëfët ma. Duhet i të vedishëm për të gjitha politikat dhe ekonomin që vërtitet e qeverisme dhe gjithë deputetet. Gjithë këto që shilën, duhet i të vedishëm ne si popull. Këtu nuk bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë se këtu është problemi madh. Për mendimin tim. Aqë, kriminalisti, jo që është mafioz, edhe gangster, edhe rrugaq, po është më tepër është rufian. Zoti Bashkim, rufiani është më rrezikshëm. Rufiani më rrezikshëm se rrugaqi apo servili. Se keni krijuar këtë përshtypje që është rufian? Rufiani është më rrezikshëm. Jo, po pse keni krijuar këtë përshtypje që është rufian? Është përshtypja sepse ne po kuptojmë se si sillet. Tani më mafton mua për të përfituar diçka tjetër. Rufiani më jep diçka mua, thotë do t'jap këtë ty, thotë po, jo do t'jap i fokut tan. E i thotë atë i fokut tim, do t'jap një fokut tjetër. Edhe kështu vazhdon kjo rufiani, që rufiani politik, që bën dëm në këtë popull të varfër. Edhe kjo rufianizmi, këti kryeministri, bashkë me shujtën e tij, po bën dëm këtë popull. Po na çore, po e çoren ditë popullin, zoti Bashkim, ti më realist për këtë. Se ne nuk do flasim me bindje politike, do flasim për fakte. Fakte që janë fakte, se fakte janë konfort, ti më realist. Nuk do të luftem për bindjet. Ku është fakti? Ku është problemi?
Edhe këtu nuk është e arsyeshme domethënë këto stimulit moral. Duhet të shikojmë bazën kryesore të punësimit, të popullsisë varfër, që ati që vënë për thesë të mjëllit, që ati që s'ka më rrasë një kilogram vaj, të është problemi. Tu shikoj qeveria, tu shikoj politika, jo për të marrë makina loksore dhe dhe nga 30.000 euro, dhe 102.000 euro, edhe nga nga tjetër, vinë të të e kënë të populli i varfër këtu, të në kërkon vodën baska, turp, nuk ka turp matë marrë të vishë, të lëfëtisë me makina loksoze, që si mas informacion që kam e janë sigur të ata, tani duke fillu të Sadria Bazi që thënë makina loksoze 102.000 euro. Edhe të vitë kërkoj votën të popullësia që luftën për 5.000, kjo është e pa fashme këtë, është e pa fashme për politikë. Pra unë bëthirje, bëthirje ti me realistu, unë nuk jam luftar. Pa, pa të vëllë të këmë bisedes? Po, unë kërkoj që të qotë ki popullë, të qotë ki popullë edhe me gjithmen, tu ka të koha për një luftë. Por unë falenderoj që silni këtu mendimin tuaj, sigurisht mund të kishim thënë në një mënyrë më koncize për t'i lënë hapësirë dhe të tjerëve. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Të represim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem. I dashur bashkim. Po. Unë jam një pensionist. Po. Alo. Ju dëgjoj, flisni. Ju dëgjojmë zotrin, flisni. Më dëgjon, po. Unë jam një pensionist dhe do t'ju lutem ju si gazetar. Po. Të vendosni një të bëni një verifikim, një kontroll në lidhje e kam në lidhje me atë 2.8% të rritjes pensionit. Po, të verifikoni të gjithë të afërmit, të prindrit, të gjithë këtyre ish qeveritarëve ose këta qeveritarët sot, që prindrit apo vëllezërit apo njerëzit që u kanë dalë në pension. Sa i kanë pensionet, sepse ndoshta këtë 2.8% që atyre nuk u bënë shumë për shtypje se u rritet godxha pensioni, kurse ne që kemi të ullët, neve sa asë në ngrepe shfare kjo punë. Ka që kisha i dashur, të rojë shëndet bashkim se të kam pasur në lagje në Kuqovë, miru pashim. Miru pashim, vazhdojmë me të tjerët. Urdhëroni, mirë ngjes. Mirë ngjes. Urdhëroni, lutem. Mirë ngjes. Mirëmjes. Flisni ju lutem. Me zotin bashkim? Po, bashkë po flasim, zotri, urdhëroni. Kam një problem me një preparus, mundu. Privat. Po? I kam shkruajt dy herë edhe kryeministrit për këtë problem, për marrjen e pagës. Se cili është problemi? Me ATK-n, një... Cili është problemi konkret që keni? Më falë, cili është problemi konkret që keni? I morin lekt me dokumentat të falsifikuara. Nuk e kuptova problemin, më qartë ju lutem. ATK-ja, po? Me një agjensi me përparusin privat, po? I morin lekt në rrugë, kanë morë 2.800.000, 1.600.000 i ka morë përparusi. Me një kontratë shumë abuzive, drejtori i ATK-s bashkë me përparusin privat Ilija Elezin. I kam shkruajt Ministrisë së Drejtësisë disa herë. Edhe kryeministrit ke portali, dhe nuk thënë asë një përgjigje. Unë falenderoj që e bëri publik problemin tuaj, sepse emisioni ju në shpikërisht për të bërë publik ato që shqetsojnë qytetarë të ndryshëm. Urdhëroni, një mëngjes. Urdhëroni. Një mëngjes. Një më të në flisni. Një mëngjes, pra. Dë të regjera kam përthanë. Urdhëroni, e para. E para është... Kjo, dëgjova me vëmendje shtypin sot dhe për ditë. Pash aty, vreta, që asgjë e mirë së bëga në Shqipëri, po për shambull kjo që mori Shqipëria të Tirana, për sheshin Skënderbej, nuk tjene gjemje, nuk jepe t'i hanë. Mi, po gazetet nuk kam vetëm faqet e para, kam dhe gazetet dhe faqet e bronshme. E i kam pa dhe mrapa dhe i besedoj, i ledzoj dhe gjithë më radhë, mirë po, sikur është fut kjo punë e propagandës,
në një rrugë që nuk të jep qartësi, që unë si qytetar i thjesht, si një pensionist, të jemi qartë. Po e para e dyta. Problemi pruri, më ka thënë dikush, shkullet nga rrenjët, dhe jo nga degat, marim qeqin e drogës, merem me ca ekstreme, merem me ca qunët ri, me ca kanamaj, me ca falin ato, me ca jeb janena, edhe kur vje funja, ato kresohet asë njerë i s'ka dalë që është gjykuar. Ose të jetë dënuar. Dhe kjo së shë mirë. Po, dhe problemi tretë? Problemi tretë është kjo. Si mund pranoj unë? Unë njofë disa gazetarë. Jo se kam e shkollë të madhe, jo se jam në politikanë, po disa. Njerë i përshembull, nga ju gazetarët, më thonë se kam 9 pika basës, i ka dhe me qera. Duhet jetë normale kjo punë. Dhe vetë, hikje sikur është lëbija. Një tjetër, një gazetarë, këta jam shumë i sigurt, ka kalu depresion nervor. Hikje si politikan, nuk e di si ta them, më thonë sa është kushuri i Edi Ramës. Nga Himara se nga është. Morim ato gazetarët, të politikanët kryesorë, të analistët, na dalin që disa prej tyre kanë vite që i bien legenit në një pikë dhe s'kanë gorazja atëherë. Përse duhen? Kuptohet, janë njërës paguar, njërës... E se, qdo një li bërë në analizat e veta dhe ne duhet të mësojmi që të dëgjojmë, apo jo? Shikosh, çdo njeri bën analizat e vet, edhe pse ne nuk jemi dakord me ta, nuk ka përse të gërmojmë pastaj në biografitë e tyre. Jo, jo biografitë e tyre, po duhet të japim ça pasqyra. Për shembull, filani ku ka? Ja, morëm atë Lubojin, ai ka të gjithë. Dëgjoj, ndash ndiqje, ndash mos ndiqje, atëre ka një mundësi tjetër, apo jo? Po, vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhëron ju lutem. Po, po bashkim, po, dëgjojmë që edhe fletëzëm nga ze, që do të ketë punësime dhe këta shumë në regu. Edhe ca ligje tjerë, a ju që mbush moshën e pensionit, ka të të drejtë të vazhdoj punë akoma. Jo, të vazhdoj, shiko, që të kuptojnë, të vazhdoj jo në shtetë, të vazhdoj pasoj në privat. E, në privat, po, edhe që më qaj se mos është në shtetë kjo punë, që kemi parë, ja, kishin të pensionistë, oficera madhorë, na i bu prefekte, që ka pensionistë të oficera madhorë, ka qenë ku bu prefekte të. Dhe mbi karkesa që veja, shumë vende, do më që mund të reduktoj, shembu, ka prefekturë, ka bashki, ka dhe qarkë, përse kjo qarkë me gjithë të shpezime, mërë. Pra është një administratë e frivë, do të një, që mund të thjeshtë të. E shumë e frivë, është. Po, si që është ashua, është edhe janë e ministrit, një ministrit me tre katë në në ministra. Përse edhe gjithë të frivreshtu, po që ti reduktoj të qeveja, janë të gjera që mund të vejmë në interes të poplit. Në interesin e të varfë, të gjera duhet të reduktoj. Parlament të masë, është masë. Këto si shkoj qeveria, është të mirë. Po, unë e falenderoj dhe juve që sinit e jush që të simin tuaj, kemi dhe ca minutat të tjera për ditën e sotme. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Zotë Bashkim, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë, urdhëroni. Deka me tonë në telefonin e teatrit, teatri do prishet. Në të mundi zëni në televizorit, në që se doni që të vazhdojmë bisede normali, unë zëni në televizorit, zotëri. Dakor. A, një bashkim. Nuk e të gjuham fare bisedën të uaj, se nuk zbatuat kushtin teknik. Urdhëroni, mirëmëngjes. Njësë bëshkë. Urdra një lëta. Me shqiptarët nuk duham njeri tjeti, balen në tutje. Pse kemi arritu në këtë konkluzion? Kemi arritu, dija. Diskutojmë të atri, jo kjo, po ajo të atri. Letja u lema atyre që janë kompetent për këtë punë, pëse diskutojmë në si popu. Tjetra. Jo vata si aty njerë, jo e ka makinë 100 milion, jo 200 milion, jo, ore, a i që ka me pullet, a u ta këtë.
Ai, me sa e kuptova, unë ishte Dibran, nuk do Dibrani, Dibrani, ne ishte duham pasajnë në tutje neve. Po? Unë kam punuar vetë me atë Shabria Bas, në tërtus kam punuar, punëtore atje, e kam e bjerë të allah të kjetë allah, pëse? Ka që kisha, e mos neve mi shumë me ty mnaje, jo, gjia vrisët e jo, bilë me merat, si e si të mbjellim, ku e di unë, rëmurë e gjera që nuk në takojnë. Po, unë e falenderoj dhe juve që sili dhe ju në ndërhyrjen tuaj këtu në emisionin ton. Urdhroni, më ngjes. Urdhroni, lutem. Është larguar ky qytetar, por duhet t'i shfrytëzojmë këto minuta që kemi. Urdhroni, më ngjes. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Kremi të detyruar të presim dikë tjetër. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, pra, flisni, lutem. Po, kisha diçka në lidhje me policinë bashkiake. Nga çfarë qyteti flisni? Te Durrësi. Nga Durrësi, urdhroni. A ka polici bashkiake në lidhje me këtë kontrollin e këtyre? Që në çdo dyqan ka vetëm gur, litar, gjëna. A paguin, a s'paguin këto? Këto që kanë zënë hapësirat për parkim, thon jo. Nuk ke ku parkon. Parkimet ven e pa ven, ku ti jon? A kontrollon apo? Pra policia bashkiake nuk është në nivelin e Durrës, thon jo. Kush e ka? Në qytetin e Durrësit. Nuk e dim thashë se kush e ka. Po kudo që. Jo, zënën e hapësirave publike, policia e bashkisë ka. Si televizion, dilni kontrolloni njërë, shikoni njërë me ato kamerat tuaj. Shikoni e vetëm zinxhir, beton, gjatë... Karige, karige, fuqi, çeska. Unë e kam timen, thot, nuk ka së lënë, të iqë makinën, ose të bëjnë diçka për makinën, po pse mirë është kjo? Në gjithë qytetin e Durrësit. Kontrolloni, shikoni... Pra të që thonë ju është një kritik për policinë bashkiake të qytetit të Durrësit. Nuk e dim kush e ka. Po, vazhdojmë të shfrytëzojmë këto minuta. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Nga Korça flasim. Nga Korça, mirëmëngjes. Sa do që të ankohet zoti bashkim, pa? Në përzyrat e Korçës, apo në përtitullarët, qoftë për policinë, në që se ankohet për një polici gradohet, në që se ankohet për një administrator, përse administrator i forëson pozitat më shumë, dhe pra, ju do të thani askush nuk e dëgjon qytetarët. Pensionet e pensionistave vijnë dy javë me vonesë. Kur këto pensione janë të lidhura... Po? Kur këto pensione janë të lidhura me marrjen e ilaçeve. Po? Me larjen e taksave dhe tatimeve. Ne në qoftë se nuk i derdhim ditën e parë, ditën e dytë, da i bën taks tatimi. I bëjqirat i drejtorit të postës, mos lozë me pensionistat e drenovës. Se të njajti në vatë kemi dhe në zyri kemi shkuar, e kur ka qëndretoresha, të njajti në vatë kanë shtamë. Një, dhe tjetra, pushojsh nga puna për 3 minuta dhe për 30 do të marrësh për fundimtari. Kur të vdesim do t'i marrim ato para me që kemi 30 pa bukë. E këri fjallin për afatet e proceseve gjyqësore? Po, e merë do të në plasa atje dhe kur t'i shkrepet ose po t'keshtoj mikë mund t'dalës të marrë shleka do t'i bashkirë. Po, unë i falenderoj dhe juve që edhe ju në mënyrën tuaj sillni shqetësimet që keni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Unë ndjehem mirë për shtimin e parë që mori shefi Tiranës. Po? Do t'i uroj shumë që të marrim edhe shtimin e parë për bukurinë. Bukuria shefi ti ishte bukurinë shkretërore të politikë bërësve, të njëzve, të administratës, të shqiptarëve. Më të rrimë të hangrë me një tjetin, për të përvishme i punës që kemi bërë një shefi bukur, të bërë punë të bukra, edhe të me bukurinë e shpirtit të parandëllëm edhe vrashet që deri në familje, për në... Po janë bërë shumë të shpesh, dhe shumë problematike. Unë propozoj që të marrim më sërësisht politika sociale të bashkisë dhe të qeverisë, të ministrisë të sociale, që psikologët e ndryshëm, punojësit social,
të paktën të bëjnë një marrëveshje me kuptim të çdo muaji, në çdo pasi ose dy, me qëllim që të paralajohet krimi, edhe të familja shqiptare të jetojnë harmoni. Po dhe unë falenderoj për mesazhin që sillni, për të parë punë të bukura që presim nga njëri tjetri. Ishte telefonat e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.